Ekstremistët grek bllokojnë premierën e shfaqjes teatrale Corpus Christi që po tenton ta vërë për herë të parë në skenë në Greqi. Regjizori i njohur shqiptar Laert Vasili kaq ka shërbyer që të shpërthejë sërish histeria e ekstremistëve grek kundër shqiptarëve. Simpatizantë dhe eksponente agimit të art në Greqi, por dhe priftri me flamuj dhe simbole fetare në duar, kanë reaguar me parulla ekstremiste ndaj shqiptarëve gjatë përpjekjeve për të ngjitur në skenë këtë terrin të pjesën Corpus Christi, Kolegji Kristianëve, që ka për autor regjizorin e talentuar shqiptar Laert Vasili, i cili punon dhe jeton prej vitesh në Greqi. Incidenti rënd ka ndodhur në teatrin Hitrio në qendër të Athinës, ku simpatizanta e agimit të art kanë hedhur parulla si shqiptar këtu do t'i bëjmë varin. Reagimi ka ardhur lidhur me përmbajtjen e pjesës. Një botues gazete në Greqi thotë se është kundër kësaj shfaqje, i cili sipas tij është fyes për Jezu Krishtin. Nëse muslimanët reaguan ndaj tallëve të profetit Muhammed, reagimi ynë do të jetë më jashtë për shprehje Dionisis Makris. Por regjizori shqiptar Laert Vasili argumenton se për zgjedhje e projektit në prag të sezonit të ri është bërë vetëm me një qëllim, për të zgjedhur pa nevojën që ka shoqëria për një lider të përjetshëm. Pjesa trajton rastin e një fëmie të quajtur Joshua, që nga lindja e tij, vitet e shkollës dhe në fund ai hyn në grupin e njerëzve që e zgjedhin si lider. Vasili shton se nëse kjo është ofenduese për grekët, atëherë duhet të shfuqizohen dhe shfaqje të tilla si ato të Shakespeare-it që himnizojnë monarkinë. Por për protestuesit grek rreth 30 të tillë jashtë ambienteve të teatrit, ata njohin vetëm një udhëheqës shpirtëror Jezusin dhe jo një hebre antikrisht. Laert Vasili në një prononcim për televizionin Anjë Report tha se protestuesit njihen si simpatizant të partisë Agimi Art në Greqi. Protestuesit neonazist rrethuan teatrin duke mbajtur mbyllë në godinë gjithë stafin teatral dhe regjizorin shqiptar. Jashtë godinës ndërkohë shpërthyen fyeri dhe sharje kundër shqiptarve. Protesta ka vazhduar e tensionuar nga ora 15 e seintes deri në orën 3 të mëngjesit të së premtes dhe është dashur ndërhyrje e policisë dhe forcave speciale greke për të qetësuar situatën dhe për të mbrojtur artistët. Shfaqja e cila ishte parashikuar të njëjtën është anulluar, ndërsa çështja duket se do të shkojë deri në gjykatë. Pas kësaj ekstremistët e agimit të lartë u larguan, duke thënë se do të rikthehen sërish javën e ardhshme për të mos lejuar shfaqjen e regjizorit shqiptar, ndërkohë kjo shfaqje është dënuar edhe nga Kisha Ortodokse Greke. Αυτό να το δούμε όλοι και όσοι είμαστε εδώ.